Tu vois, au de Dieu. Ulkthyem transmetim të drejt për drejt, jemi, si e tham, edhe me pamje të ndryshme, jemi në Elbasan, është hapur rruga në Elbasan, ka ndryrë policia, i ka shtur vetëm pak metra protestuesi duke hapur rrugën, ndërsa në kryeqytet kemi patur disa momente tensioni me spalve, por situata vjen të jetë e njëjtë. Jam me kolegun Baba Ramo duke diskutuar këtë aksion të opozitës. Në Elbasan kemi ndryrje të policisë, vetëm pak metra shtyren protestuesit, dhe po tentohet të rikthehet normaliteti në qarkullim, edhe pse është një trafik kilometrik, disa në kryeqytet lëvizje të policisë, por deri tani situata është e njëjtë. Abramo, do të ndërhyj policia, duhet të ndërhyj, apo si është? Tani, kjo është, varet si ndërhyjnë, varet me çfarë qëllimi ndërhyjnë, varet për sa kohë kanë marrë lejen, varet do provokoj apo jo protestuesit, po që donë e drejta e protestës është një drejt themelore në një vënd demokratik, kjo është pa diskutim. Se në qofse donë i heq njeriut të drejtën për të protestuar, pas 35 vjetësh që ka rënë komunizmi, për e donë kremi në një regjim. Një regjim që nuk do të donim që ta kishim, se i kemi jetuar një. Por, ajo që ka është për të theksuar, është dohën që unë shof një pjesëmarje, nuk e prisja dohën, prisja nëse se protestat e opozitës, ma dje dhe të opozitave, gjatë vite e vite resh dohën, gjatë dy dekadave të fundit kanë ardhur duke unë pakur. Dhe prisja që dohën të mos kishte kaq pjesëmarje dhe kaq. Abramo, me gjitha të, a është e drejt të blokojë trafiku duke blokuar me qindra, me mire njërës që lëvizin, pra e drejta opozitës pa tjetër protestoj, por është e drejt të blokojën qytetarët e tjerë? Mirë, mëndë. Qofse doonë, jemi për trafik të lirë, doonë që nuk duhet të blokojët, atëhere ne ishim para 90-ës, s'kishte blokim trafiku, s'kishte blokim rrugësh, ma dje nuk ishte as makina ardhërë. Po kam përshtypjen dohën se të ka jo kohë nuk duhet të kthehemi. Unë këm gullë dohën. Si që këm gullëja kur proteston të qeveria e sot me kur ishte opozit, që dhe e tenton të blokon të rrugët, ma dje blokoj dhe bulevardin për javë me radhë dohën bulevardin kryesor, duhe ngritur qadrat e greve suris, me mbështetja sepse dohën opozita është në drejt në vetë gjithë një për të protestuar.